Rreth 7 milion njerëz në Shtetet e Bashkuara udhëtuar me avion gjatë javës së Krishtlindjeve, më pak se 70% krahasuar me vitin e kaluar, por gjithsesi shifra më e lartë që nga fillimi i pandemisë. Zyrtarët e shëndetit publik janë shprehur të shqetësuar rreth mundësive që shumë njerëz mund të heqin dorë nga përpjekjet për të luftuar për hapjen e koronavirusit. The important thing for people to understand. Gjëja më e rëndësishme që njerëzit duhet kuptojnë është se nëse keni udhëtuar, ka masa që mund të ndërmerrni. There are measures that you can take. Ndërto testimi sa më parë pas udhëtimit, thon ekspertët. Ndërkohë autoritetet amerikane u kërkojnë udhëtarëve që vinë nga Britania të paraqesin se janë testuar negativ për koronavirus. Kjo pas njoftimit për shfaqje në këtë vend të një varianti të ri të koronavirusit, i cili përhapet më shpejt. Përpjekjet e tilla janë pjesë e një fushate shumë planshe për të ndaluar infeksionet, thon zyrtarët e shëndetësisë. Here's what the American people. Gjëja më e rëndësishme që populli amerikan duhet të dijë se masat për zbutjen e pandemisë funksionojnë. Shkenca tregon se funksionojnë. Rritja e numrit të infeksioneve së fundmi në Kaliforni dhe Arizona po shbën disa nga përparimet e shënuara në pjesë të tjera të vendit. Ndërkohë disa zyrtarë po vaksinojnë publikisht kundër koronavirusit, pjesërisht për dërguar një mesazh se vaksinat janë të sigurta dhe efektive. And then we need to engage with trusted influencers. Duhet të angazhohemi me ata njerëz që kanë ndikim dhe janë të besueshëm për komunitetin. Duhet sigurohemi që pastorët, imamët dhe rabinët, të gjithë me të cilët po punoj, kanë fakte në mënyrë që të shpërndajnë ato tek besimtarët. Zakonisht kjo është një periudhë e vitit gjatë së cilës njerëzit mbledhen bashkë për të festuar, por për shkak të virusit ky është shndruar në një sezon sa shqetësimi, po aq edhe shpresë të madhe.